Gjofajir, njësur edhe nga lajmi më i fundit që unë ledzova, vritet lideri politiki Hamasit, Hanije, vritet edhe shefi ushtaraki Hamasit. A mund temi që Hamas përshkon drejt shkatrimit, apo është ende largë? Është ende largë, faktikisht, por këto janë disa nga ato drejtuesit apo figurat më kryesore të Hamasit që vepronin në Gaza, por gjithashtu edhe jashtë Gazës, si që ishte edhe rasti liderit politik Ismail Hanije, i cili u vra në Teheran pas një sulmi ajror për të cilin Irani fajson drejt për drejt Izraelin si autor të ati sulmi dhe ka vendosur edhe një paralajmërim apo një kërcënim të pak të nduke njësur nga autoritetet e deri tek organi më i lartë apo lideri suprema e Ayatollahu Ali Khamenei që ka premtuar të gjithë njerëzve që kërkuan një hakmarrje, ka premtuar që një hakmarrje do të ndodhë, do të jetë një hakmarrje e fort, madje ka raportime që së fundmi Irani ka mbyllur edhe hapësirën ajrore, çka për shumë ekspert të sigurisë është një paralajmërim që Irani po bën gati edhe kundërpërgjigjen ushtarake dhe pritet që mund të ketë ndonjë sulm të mundshëm në drejtim të Izraelit dhe për këtë ka edhe raportime nga mediat amerikane dhe ndërkombëtare që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë vendosur në lundrim 12 luftanie për mbrojtjen e Izraelit në Mesdhe, që janë 12 luftanie që praktikisht lundrojnë përgjatë brigjeve të Izraelit, afër Egjiptit, por gjithashtu edhe në zonat të tjera për të garantuar edhe mbrojtjen e Izraelit. Është një zotim që ka ardhur nga shefi i Pentagonit, më njëherë pas vrasjes liderit të Hamasit, Hanije, që Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e saj do të angazhohen sërish për mbrojtjen e Izraelit dhe do të mbrojnë atë nga çdo kërcënim i mundshëm kudo që vjen ai kërcënim.